Cochon de Dieu, Docteur Ormus et More, de Utrecoy pour Renditien. Renditien nga A në Z dhe nga Z në A. Por si fillim, do ju tregojmë disa probleme që mund të asen gjatë renditjes. E para, nuk duhet në tabelën tuaj të keni rishta të ndërmjetëm që mund t'jenë bosh. Për shumë, rishti numër 10 e kemi lëmë bosh. Duhet pa tjetër që ju t'i eliminoni rishtat bosh në momentin e sortimit të të dhënave. Mund të afshi rishtin 10 ose mund të kthej me andu në gjendën e mërparshme. Një problem tjetër në sortimin e të dhënave duhet pa tjetër që tabela jon të ketë koka. Për shumë, rishti numër 2, ne po e mbajmë si referencë si kokë tabele. Nëse do duhet që ne të rendisim të dhënat, i referohem kokës që do rendis. Për shumë, name. Më pas, shkoj në menun data dhe në toolbarin që kemi A në Z ose Z të A, mund të rendis nga më i vogli tek më e madhja ose nga e madhja te e vogla, po zgjedh A në Z. Nëse shikoni, ato renditen nga më e vogla tek më e madhja. Më pas, këtë mund të bëj edhe sipas shitjeve, duke selektuar ose A të Z ose Z të A.